Fëmijët e Liridonës fotografohen në rrug. Ja gjendja e tyre dhe kush i mban ato për dore. Vrasja e Liridonës është një ngjarje e cila ka tronditur mbar opinionin publik prej disa ditësh tashmë përflitet në media sociale arsyet e vrasjes së saj nga bashkëshorti përfliten ngjarjet dhe rrethana që e kanë çuar atë për të vrarë Liridonën, sigurisht është përfolur për fëmijët e tyre në çfarë momenti ndodhen, si po e përjetojnë ato për gjithë lajmet që kanë qarkuar në rrjetet sociale, a janë në dieni ato të vdekjes së nënës së tyre të gjitha këto më radh. Por ditën e djeshme janë fotografuar fëmijët e saj dy djemtë të cilët janë me gjyshrit për dore. Bëhet fjalë për nënën dhe gjyshin nga babai. Ata janë duke i mbajtur pranë dy niprit e tyre, duke i ngushëlluar për faktin e vetëm se nëna e tyre nuk ndodhet pranë dhe babai i tyre është në arrestim për vrasjen e nënës së tyre.